Tjetër që doja të ndaj sot me ju është oferta e jashtëzakonshme të cilën e kemi për 20 personat që do të thonë po, që do të duan të kenë trajnim një vjeçar në iEmpower tek paketa 1. Paketa 1 është një trajnim i cili ndodh dy herë në muaj. Kemi dy lloje trajnimi. Është një mrekulli vazhdimisht, ku ne mësojmë cilat janë ligjet ose parimet e mrekullive, edhe dy është tani fillon më e fortë se kur. Tani fillon më e fortë se kur. Ju do me thonë që e keni këtë paket, paketë një, më e fortë se kur është pjesa e asaj pakete, po plus edhe një trajnim i cili ka përfunduar, që është gruaja perfekte, i cili përfundoi muajin e kalum dhe tash këtë muaj e kemi fillimin e më e fortë se kur. Më e fortë se kur e bëra pikërisht për këtë video që e bëra sot, se njerëzit vazhdimisht gjejnë gjëra për të ofenduar, edhe pse mundohen si përfaqësisht të jenë, thonë se unë jam pozitiv, unë them afirmime, unë lexoj libra, mirë po kanë energji shumë negative. Dhe ato as vetë nuk e dinë se nga e marrin atë energji negative, dhe unë ju tregoj se e marrin sepse ndëgjojnë lloj-lloj njerëz, lloj-lloj motivuesish dhe kanë dalë shumë dhe janë shumë. Dhe është okej se kanë dalë shumë, unë nuk kam kur gjë kundër atyre, mirë po esencën duhet ta dim, cilin ta dëgjojmë, dhe më thonë edhe duhet ta dëgjojmë atë person i cili ka qenë aty ku unë jam sot dhe ka arrit atë që unë dua të arrij, edhe fundit duhet ta dëgjojmë zemrën tonë ku na thot, ku na rritet zemra. Aty ku na rritet zemra duhet të rrim. Aty ku na shtrëngohet edhe të kuret zemra, duhet ikim sa më shpejt. Se aty diçka nuk është në rregull. Okej? Tash, do më thonë, e kemi paketën një, ku përfshihet mrekulli vazhdimisht, më e fortë se kur, trajnim çdo ditë, çdo ditë trajnim, i cili qëndron vetëm 24 orë, mësim ditor i cili qëndron 24 orë në platformën iEmpower, nxirret pak si përmbajtje tek grupa në Viber që të ju rikujtojmë çdo ditë që të shkojnë ta lexojnë atë mësim ditor, 365 ditë pra mësime ditore, nëse ato i lexoni, i lexoni me zë dhe i fusni në nëndijen tuaj, ju mbas 365 ditë dhe do të jeni një person krejt tjetër. Edhe më e mrekullueshmja e kësaj oferte është se me këtë ofertë ju e përfitoni edhe solstistin e 20 qershorit, solstisti i diellit, cilin e kemi si trajnim që e bëjmë në solstistin dimror edhe atë veror, është me këtë vit, këtë verë është me 20-in, vitin e kaluar ishte me 20-in gjithashtu, një vit më parë 21-shin, datën kur ka lind Vesa ime. Naomi e bukur që e du shumë dhe mezi pres që ajo të vi, çka të bëj, e kam larg, më dhimet, po shyqyr që e kam punën, edhe nuk fokusohem të gjej gjëra për të mërzit edhe për të qajt. Po gjej gjëra për të ndihmu të tjerët ta rriten. Okej? Bëjeni edhe ju këtë, se është një mënyrë shumë e mirë.